Shërbimi Federal i Burgjeve për Qarkun Autonom të Jamal Nanets njoftoi sot se një nga kritikët më të shquar të regjimit të Vladimir Putin, Aleksej Navalni, ka vdekur në kolonin penale numër 3 ku po vuante një dënim prej 19 vitesh burg. Vdekja e tij ka ngjallur shumë dyshime, pasi nuk është hera e parë që kundërshtarët politik të Putinit vdesin në rrethana misterioze. Madje në shumë raste çështjet e tyre mbyllen pa u zbardhur ose klasifikohen si vetvrasje. Por cilët janë kritikët e Putinit që vdiqën në rrethana misterioze? Boris Nemtsov, 2015. Gjatë viteve 90, Nemtsov ishte ylli politik i reformatorëve të rinj të Rusisë post-sovjetike. Ai u bë zëvendës kryeministër dhe u konsiderua një kandidat i mundshëm presidencial për atë kohë, por ishte Putin që pastoi ish presidentin Boris Jeltsin në vitin 2000. Nemtsov mbështeti publikisht këtë zgjedhje, por u bë gjithnjë më kritik pasi Putini kufizoi lirinë civile dhe përfundimisht u shty në marginat e jetës politike ruse. Nemtsov u dhoqi mitinge masive në rrugë për të protestuar kundër rezultateve të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2011 dhe shkroi raporte për zyrtar të korruptuar. Ai u arrestua gjithashtu disa herë ndërsa Kremlini goditi mitinget e opozitës. Në shkurt të vitit 2015, vetëm disa orë pasi i bëri thirrje publikut për të bashkuar në një marshim kundër përfshirjes ushtarake të Rusisë në Ukrainë, Nemtsov u qellua 4 herë pas shpinë dhe një sulmues i panjohur vetëm pak metra larg Kremlinit, vetëm disa ditë para se të zhvillonte antiprotestat e luftës. Putin mori kontrollin personal mbi hetimin për vrasjen e Nemtsov, por vrasësi është ende i lirë. 7 vjet pas vrasjes së Nemtsov, Bellingcat Insider dhe BBC gjetën prova se Nemtsov ishte ndjekur në 13 udhtime përpara se të vritej. U vërtetua se Nemtsov ndiqej në të gjithë Rusinë nga një agjent qeveritar, Valery Sukharev, i lidhur me një skuadër sekrete përgjegjëse për vrasjet politike. Të gjitha provat tregojnë se në atë kohë ai punonte për FSB, Shërbimin Kryesor të Inteligjencës Ruse. Hetimet e tyre prodhuan prova të ekzistencës së një skuadre të fshehtë të vrasjeve brenda FSB-s, e cila synonte kundërshtare të Kremlinit. Qeveria ruse gjithmonë i ka mohuar këto akuza. Boris Berezovski, 2013. Oligarku rus në mërgim, Boris Berezovski, një ish instruktori Kremlinit, i cili u bë një nga kritikët më të ashpër të presidentit Vladimir Putin. U gjeti vdekur më 23 mars 2013 në moshën 67 vjeçare. Ai është një nga figurat kryesore politike në Rusi gjatë viteve 90 dhe një person shumë i afërt me presidentin Boris Jeltsin. Berezovski ishte gjithashtu një inxhinier i rëndësishëm i ngritjes së Putinit në pushtet. Megjithatë, shumë shpejt ai ra në favorin e liderit të ri, kështu që ai shkoi në mërgim në Britaninë e Madhe në fund të vitit 2000. Sherri i tij me Putinin çoi në vetë mërgim në Britani, ku ai njoftoi se do të rrëzonte presidentin. Ai akuzoi gjithashtu Kremlinin për orkestrimin e vrasjes së Aleksandr Litvinenko, një ish oficer i inteligjencës dhe sinjalizues i cili vdiq nga helmimi në 2009. Një vit më vonë, Guardian shkroi se në hetimin e kryer nga hetuesit britanik dhe ekspertët e mjekësisë ligjore nuk u gjet asnjë provë se oligarku rus Boris Berezovski ishte vrarë. Stanislav Merkelov dhe Anastasia Baburova, 2009. Merkelov ishte një avokat i të drejtave të njeriut i njohur për përfaqësimin e civilëve çeçen në çështjet kundër ushtrisë ruse. Ai ka përfaqësuar gjithashtu edhe gazetar që e kanë gjetur veten në të lashe ligjore pasi kanë shkruar artikuj kundër Putinit, duke përfshirë reporteren e Novaja Gazeta, Anna Politkovska, e cila u vra në vitin 2006. Merkelov u qellua nga një sulmues i maskuar pranë Kremlinit. Baburova, gazetare e Nova Gazetës, është qelluar për vdekje teksa ka tentuar ta ndihmoj. Autoritetet ruse njoftuan se pas vrasjeve qëndronte një grup neonazist dhe dy antarë u dënuan me vdekje. Sergej Magnitsky, 2009. Avokati Sergej Magnitsky vdiq në paraburgim policor në nëntor 2009 pasi u rra brutalisht dhe më pas i u mohua kujdesi mjekësor. Ai punoi për biznesmenin britaniko-amerikan William Browder në hetimin e një rasti të madh mashtrimi fiskal. Browder loboi që qeveria amerikane të vendoste sanksione ndaj atyre që kishin lidhje me vdekjen e tij. Projektligji për sanksionet mban emrin dhe që atëherë është zbatuar për shkelcit e ligjit në raste të tjera. Natalia Estemirova, 2009. Natalia Estemirova ishte një gazetare që jetonte rrëmbimet dhe vrasjet që ishin bërë të zakonshme në Çeçeni. Atje raportoi Washington Post, forcat proruse të sigurisë kanë kryer një goditje brutale ndaj militantëve islamik përgjegjës për disa nga sulmet më të këqija terroriste të vendit. Ashtu si kolegja e saj gazetare, Anna Politkovskaja, Estemirova raportoi për civilët që shpesh kapeshin mes këtyre dy forcave të dhunshme. Estemirova u rrëmbye para shtëpisë së saj, u qellua disa herë duke përfshirë një plumb në kokë dhe u hodh në një pyllë të
Shqipran. Askush nuk u dënua për vrasin e saj. Aleksandr Litvinenko, 2006. Litvinenko ishte një ish agenti KGB, si cili vdiq 3 javë pasi kishte pirë një filxhan çaj në hotel në Londër, i cili doli të ishte i mbushur me polonium 210 vdekjeprurës. Një hetim britanik zbuloi se Litvinenko u helmua nga agentët rus Andrei Lugovoj dhe Dimitri Kovdun, të cilët po vepronin sipas urdhrave ndoshta të miratuara nga Putin. Rusia refuzoi të ekstradonte dhe në vitin 2015 presidenti rus i dha Lugovoj një medalje për merit ndaj atdheut. Pas largimit nga Shërbimi Federal i Sigurisë së Rusisë, Litvinenko u bë një kritik i zëshëm i agjencisë së udhëhequr nga Putini, duke fajsuar më vonë Shërbimin e Sigurisë për orkestrimin e një seri bombash në apartamente në Rusi në vitin 99, që lanë qindra të vdekur. Litvinenko akuzoi gjithashtu Putinin se urdhëroi vdekjen e Politkovskës. Sergei Yushchenkov, 2003. Ish koloneli i ushtrisë ishte i preferuar i gazetarëve parlamentar rus në fillim të viteve 90. Sergei Yushchenkov, sapo kishte regjistruar lëvizjen e tij Liberale Rusia si parti politike, kur u qellua për vdekje jashtë shtëpisë së tij në Moskë. Yushchenkov po mblidhte prova që ai besonte se vërtetonin se qeveria e Putinit ishte pas një prej shpërthimeve të apartamenteve në vitin 1999. Yuri Sheshekochin, 2003. Sheshekochin ishte një gazetar dhe shkrimtar që shkroi për krimin dhe korrupsionin në ish bashkimin sovjetik. Për Nova Gazetena i hetoi bombat në apartamente të vitit 1999. Emri kolektiv për 4 shpërcimet e bombave të vendosura në ndërtesa banimin në qytetet ruse të Buynaks, Moskë dhe Volgodonsk, midis 4 dhe 16 shtator 99, të cilat vran rreth 300 dhe plagosën 651 njerëz. Në korrik 2003 u sëmur nga një sëmundje misterioze. Ai vdiq disa ditë para se të nisej për në Shtetet e Bashkuara.